160 deri në 200 ka matë më dhej, që në ato që unë gjiqet, deri në 300, 400. Para islamit, islamizmit, jenë bërë traditat, jenë kanë kurbanat edhe në paganizm. Kretë po kanë qefë hazër. Edhe në përgjithësi, dikun më s'foli ma shumë, që 70% kanë mundësi me bërë një kurban, si cili. Momentalisht jemi në Prizren, jemi afër tregut të qendrës sportive. Edhe këtu kemi ardhur me i pa delet, lopë, të cilat shiten për ndër të festës së Bajramit. Edhe pyesim disa persona që kanë ardhur me shit kurbana, se sa po shkojnë shpimi kurbanave, edhe sa janë të interesuar këto vitet e fundit qytetarët me ble kurbana. Unë sa për vitet e kam një dash, garant kjo shitet shumë shtrejt, që është në kalzun qytetarët, dashri si vjetë po shkoj ke, po mënej, kurbani, si vjetë po shqit ke prej 160 eurove e për mi. Pra, e rrug 200 e kusur. Quhem Marian Palusa, fermeri që 7 vite mira në dele, kam jetu në Evropë, në Gjermani, 12 vite, edhe kam shu Gjermani, jem këthu në Kosovë, në vendindje, kam pa ma të arsyshme të investoj në fshatin tim, në vendinjen time, ku jem lejëm jem rrit, ku si të shëgjim, si tradit familjari, o kon këj biznis, dhe ju kam këthe traditës familjes, dhe për disa pak ka sfide, është pak e zësh me këj zanat, po më mirë në vend të andin, dhe bytëritua sa t'jesh shëptoj dikujna, apo vush në përmergat, në për Gjermania, apo Holanda, Zhvicera, ku shkojnë shqiptarët për mu bëhë shqiptor dikujna, apo sklever dikujna. Ka përfitimet njaftushme, ku kush është interesum për punën në Kosovë, dhe shqyqyrës është edhe kjo tradita e vendit prezidentit. Para islamit, islamizmit, jenë bëhë traditat, jenë kanë kurbanat edhe në paganizm. Si vjetë o konë qmimi i prej nga bashkësia islame, ka një 160 euro e ma naltë. Do të thëtë 160 euro, deri në 200 ka matë më dhej, që në ato që unë gjiqet, deri në 300, 400. Po, normal, standart e është 160 euro ka dhe qmimi matë tullëta për familjës e matë me dorë matë hovë. Kjo është një fafrimi për me shkepë, me bërë një herë në vjetë, një humanizum në familjet e vatra, familjës e... Ishola vazhdojnë kjo, po problemi numër një është se bashkësit islami në përgjaminja po më lidhën pare dhe kjo është një farë manipulim. Nësë aje e pare nuk vjenë bërë kurbanin. Quhem Lulzim Mahmeta, i fshatit Korish, Korish Prizrenit. Kemi dalë me kurbana, kemi dalë me shit kurbana. Mirë, o, në përgjësi, asë njëherë të knaqen, asë një punë nuk jemë, gjdo punë është e zërshme, mundimshme. Si vjetë o mesatarja, 170-200 euro. Ka ankesat në qytetarve që çmimet e nalta, zakonisht vjetë jenë konë ma tolta, por gjdo sen u rrit me çmimet gjdo sen. Kretë po kanë qefë hazër, kur hazër, asë një gjonë, parja unë letër, në realitet parja unë është letër, hazër së një gjonë me pas pare sa të dush, që ose se punon në dikush, dije që ajo të shkun falim, mëndimi e më është kjo. Edhe në përgjithësi, dikun më s'foli ma shumë, që një 70% kanë mundësi me bo një korban, si cili. A u shetë qajo, a? Jo, s'ka.